edhe pse porosisin shumë artikuj online nga jashtë, artikujt në fjalë nuk arrin në duart e qytetarëve nga papërgjegjësia e postës së Maqedonisë. Këto janë disa nga ankesat e qytetarëve që sot kanë arritur në postën elektronike të agjencisë së lajmeve Zhurnal. Ata thonë se shpesh herë kanë porositur artikuj të ndryshëm nga AliExpress, por në shumicën e rastave këto artikuj nuk arrin në adresë të tyre, sepse siç thon ata, nuk ka fare përgjegjësi nga punonjësit e postës që kanë për detyrë artikujt u dorëzojnë në adresë të tyre. Një qytetar për Zhurnal tha se ka pasur raste kur ka kuptuar se artikujt e porositura i kanë marrë punonjësit e postës që kanë për obligim të dërgojnë artikujt deri te porositësi, dhe për këtë shkak artikujt nuk kanë arritur në adresë të tij. Shpesh herë porosis artikuj të ndryshëm online nga AliExpress kanë porositur mbi 20 herë, prej të cilave 7 apo 8 më kanë arritur, ndërsa të tjerat jo. Do të thotë mbi 70% të artikujve që kanë porositur kanë arritur në Maqedoni, mirëpo jo edhe në adresën time. Për kurreshtje pyeta një mik i punësuar në postën e Çajirit dhe i njëti më tha: "Më vjen keq, por të thënë të drejtën, shpesh herë i marrin për vete porosit. Nuk ka fare kontroll brenda në post." Ka theksuar një qytetar i cili është i njohur për agjencinë e lajmeve Zhurnal. Ndryshe, edhe pse posta e Maqedonisë posedon motocikleta dhe vetura për dërgimin e porosive deri tek qytetarët, prap hezitojnë t'i kryejnë obligimet ndaj qytetarëve, gjithsesi që artikujt t'i dorëzojnë në adresat përkatëse. Shembulli konkret ishte edhe rrëfimi i qytetarit më lart, Qartazi, shihet se momentalisht në postën e Maqedonisë po mbizotëron një kaos i vërtet i papërgjegjësisë në punë.